Jeta është shumë e shtrenjtë për ta humbur duke neglizhuar disa veprime të thjeshta, po që vlejnë shumë. Ruani distancën, ruani gjenën personale dhe vetjake, vendosni maskën në mënyrë të detyrueshme, evitoni grumbullimet, eliminoni eventet. Ky është mesazhi që dha Ministria e Shëndetësisë gjatë përditësimit të COVID-19 për 24 orët e fundit në vendin tonë. Situata duket optimiste sa i përket numrit të shëruarve nga koronavirusi. Kjo e diel është dita me numrin më të lartë të shëruarve. 148 qytetarë kanë fituar betejën me COVID-19, duke çuar numrin në 4332 që nga fillimi i epidemisë. Por shifrat e të infektuarve vijojnë të jenë të larta. Nga 785 testime, 152 persona janë konfirmuar pozitiv, ndërsa fatkeqësisht nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen 5 pacientë. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive të 24 orëve të fundit vijon me Tiranën, 74 raste, 21 raste në Durrës, 13 raste në Korçë, 12 raste në Elbasan, 8 raste në Lezhë, nga 3 raste në Shkodër, Gjirokastër, Klos, 2 raste në Kruj, Fier, Has, Përmet dhe nga 1 rast në Kukës, Vlorë, Sarandë, Malësi e Madhe, Memalijaj, Shijak, Kuqov. Fatkeqësisht, në të dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2 nuk e kanë fituar betejën ndaj COVID-19 5 qytetarë. Një 50 vjeçare nga Tirana, një 74 vjeçar nga Fieri, një 70 vjeçar nga Elbasani, një 50 vjeçar nga Durrësi dhe një 74 vjeçar nga Burili me sëmundje bashkëshoqëruese. Aktualisht në të dy spitalet COVID, në atë infektiv dhe Shevçendroqi, po trajtohen 148 pacientë të konfirmuar pozitiv me virusin, prej të cilëve 19 janë në terapi intensive dhe 7 të intubuar. Aktualisht në spitalin infektiv Shevçendroqi, po trajtohen 128 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 19 raste janë në terapi intensive, 7 raste janë të intubuar. I prekur nga koronavirus është dhe mjeku shkodran Eno Kanani. A i ndodhe në gjendje të rënd për jetën, për të marrë një trajtim të specializuar, familja do që ta dërgojnë në Turqi, por në pamundësi për të paguar transportin, ata kanë bërë apel për ndihmë nga gjithë qytetarët duke ngritur një fushatë për mbledhjen e fondeve.